gjitha kristalet, komoditet dhe siguri. Përmirësimi i dioptrisë me laser. Klinika Gjermane e Syrit. Përkushtim, cilësi, kompetencë. Disa thonë është vullneti. Disa thonë është pasioni. Disa thonë është forca dhe përqendrimi. Për mua, është ekuilibri që kam vendosur me natyrën. Ekuilibri në mendje dhe në trup. Ashtu si natyra ka krijuar ekuilibrin në dhuratën e saj më të çmuar për ne. When I was just a little girl, I asked my mother, "What will I be? Will I be pretty? Will I?" He did it again. Yeah, poor guy. No! Balada. Një vend ku drita natyrale hyn në çdo hapësirë dhe gjelbërimi të shoqëron në çdo hap. Për jetesë të qetë dhe komode. Larg zhurmës së qytetit, por afër gjithçkaje që të duhet. Zgjidh të jetosh ndryshe. Fito me Go Plus, njërën nga 16 veturat elektrike Avatar 12, 8 në Shqipëri dhe 8 në Kosovë. Bëhu pjesë e shortit duke mbledhur dhe regjistruar 10 kode që gjenden nën kapak në lojagoplus.com. Sa më shumë kode, aq më shumë shanse. Go Plus, s'ka që të nalë. Prej 9 vitesh jemi pjesë e tryezave tuaja. Në çdo mëngjes të ngrohtë e çdo vakt plot shije. Edhe më pranë jush, me më shumë markete kudo në vend, me dashurinë që meriton çdo familje shqiptare. Çdo produkt, çdo shërbim, çdo buzëqeshje është për ju, për besimin që na keni dhënë dhe për gjithë ditët që na presin bashkë. Festojmë 9 vite Spar, duke dhuruar 9 makina që t'i zbukurojmë edhe më shumë udhëtimet tuaja. Spar, pranë familjes çdo ditë. Mos prisni ditët e fundit, bëhuni pjesë e super shorteut të Spar dhe lëreni fatin t'ju buzëqesh. Keni kohë deri në datën 7 dhjetor dhe hyni në garë që të fitoni 9 makina Hyundai i10 të vitit 2025, por edhe 200 kupona nga 20.000 lek blerje secili. Pjesëmarrja super e thjeshtë, bëni blerje mbi 2000 lek në çdo market Spar dhe zgjidhni një nga brendet partnere. Sa më shumë blini, aq më shumë rriten shanset për të fituar. Për më shumë detaje dhe për rregulloren e plot, klikoni në internet në spar.al. Spar, pranë familjes çdo ditë.